Shteti por tash që paviza kime vizitu, cili është? Franca. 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 Për çfarë arsye? E kom... Përshëndetje, Nero. Përshëndetje. Si e, Emir? Mirë pandet. Jemi për emisionin 05, prej nga je. Prej vështres. Vështres. Eshe për vizit ikon, apo po shkon tash? Jo, erda prej Gjermania. Erda. Është hera por që ke në Gjermani? Jo, jetaj atje. Jeton atje? Tash e so vite jetan? Që 35 vite. A vom tregon, e mirë kjo që erdhe këto, për tash pasi që mundësit janë që edhe ne dvim atje, a ke me i mirë prit familjarët e to? Pa qeter. A pjo bën një ftesë për mes kamerës emisionin 05? Po ftesë, vëse ka s'ko nevoj për mes kamerës me po ftesa. Ja u ka po shteti ftesë. Edhe shteti, edhe na, na. Qa ndjenje kjo për ty, edhe si është e momenti kure kuptove që, si undjeve realisht në ato momente kure kuptove që tash me dolovizim t'lir edhe ne? Po e nabo si një të qysh pilshojnë, që është vizet, pilshojnë. Ta një modë s'ka fort interesant, po s'ka e dishime... Pretë sot, pretë nesë. Pretë sot, pretë nesë, a modë që ishë... është mirë, mirë, knasi e mirë, është po rinime, dalën, më këqyri, pak... Ka qipta që janë presin martesën, presin punën, presin, ta që ka malet senet. Po me ndojë në. Është ende muaj i por që u larguan vizat, mirë, po a ka ardhë ndo një bashkëfamiljori juaje, apo ende jo? Po, motrën e kam bërgjë. Ka ardhë për vizit? Po, ka ardhë motra dhe gjallin motrës. Ka në ardhën po. E mirë, ja. Cili është e komendi por si ju do këtë Gjermania, se po besoj që është i raport që ka në ardhën? Ja, ja, është... Kam pas edhe vizat për para, veç që tash s'kam pas nevoj me shku me pliku për vizit. Ok, falendere shumë pushimet këndshme. Falendere dhe juve. Përshëndetje. Sjene, e në mirë. Mirë, falendere. Jemi prej emisionin 05, prej nga jene. Prej komunës Lipjane, qëshati Slavi. Eshe për vizit ikon apo... Jo, kam dalë me prit nipin. Nipi ka ardhë. Qëfar ndjenje që po eshe tash nipin? Shumë e bukur. Ku jeton nipi? Nipi jeton Gjermani, që të të gartë. Gjermani. Po besoj që edhe nipi tash është i lumëtër që gjyshi vetë mund të thëj edhe në Gjermani. Pa tjetër, po. Kur do dhe tash të për në Gjermani? Kam qenë para 2 muje që këto. E kumë... Po, para se të largohen vizat? Po. Kom pas vizat. Në 2 mitës kam vizon e vizë turistike. Po. Do të thotë edhe nuk është që ka paraqit problem, po si që ke pas. Jo. Po, shumë mirë ka bokja, kjo është në mos e preqme. U duftën më herët bile mu largu këto viza më. Okej. Shteti por tash që pa viza kime vizitu, cili është? Franca. Franca. Për qëfar arsye? E kom... Motrën atje në Francë, kjo smetën. Okay. Falënderit shumë, kekna cit, përshëndetje. Falënderit, kalio që i vjetë.